Vaj, vaj, uje. Qa kemë bë? Po me kohë për të bërtuar. Uen. Bane. Uen. E, e, e. O, çuna, çuna. Ulo, ulo. Mos, ulo, ulo, ulo. Ulo, ulo. Çan kam ndër dorë. Mos. Ulo, ulo. Ulo, pra pikë. Leni këto muhabet. O, dina, pse duhet të arrij situata në këtë gjë? Uen. Ulo në dy. Ça bëni ore, o Edi? Pse duhet të arrini deri në këtë pikë? Nëse ne vjen ti kosë, do mas. Mos, kjo. Mos, mos, mos.